Bashkia Gjirokastrës duket se ka bërë një hap mbrapa në taksat ndaj qytetarëve. Të parët që ngren shqetësimin janë tregtarët e frutaperimeve. Ata e cilësojnë të padrejtë vendosjen e taksës për sportin brenda faturës së ujit të pishëm. Çfarë edhe 1000 lekë apo kujt për sport? Çfarë intereson sporti po Gjirokastrës? Çfarë këto që bëjnë? Nuk di se ç'bëjnë, e meruan popullin, e bën popullin flet me vete. Nuk jam i dakord ta paguajmë. Pse ti paguajmë? Na ato janë detyrimet e bashkisë. Pse ti paguajmë ne? Taksat e reja të bashkisë Gjirokastër janë miratuar me paketën e re fiskale në muajin janar të këtij viti. Kjo paketë u kundërshtua nga këshilltarët e djathtë. Një prej taksave të kundërshtuara fort ishte edhe taksa e arsimit dhe sportit. Në mbledhjen e fundit të këshillit bashkiak, tarifat e reja u quajtën antikushtetuese, sepse në një kohë që qeveria premton arsime sport falas, tregtarët e Gjirokastrës paguajnë dy herë, një herë si biznes dhe një herë si familjarë.